Formimi i grupit të punës në afat më të shkurtër kohor do të ofrojë zgjidhje operative për mundësinë e pagesës së regresit për pushim vjetor K15 për të gjithë të punësuarit në sektorin publik dhe të njëjtët do të prezantohen në takimin e sindikatave. Më sovoni deri më 20 janar të vitit 2022. Kjo është dakorduar në takimin e përfaqësuesve të LSMs. Ministri Ministrit jeton Shachiri dhe këshiltarit të kryeministrit për pun dhe politikës sociale, Mila Zhivkoviç, nga protesta e së djeles. Lidhja sindikatës kërkon në regres minimal prej 30% nga paga mesatare dhe maksimum 100% në varsit të mundësive të institucioneve. Nije ka kësë si të rabotnici dhe godobjat prava të në regres uh, za, za K15, samë në tëjë nëqin ke bide ispravena ovaja greshka kade shto rabotnicite pak e kajem gidelime në vakpio nakvi A ne smemë të do go prajmem, bëjemi bidyki, sipas të ushtavot, cita punëciqi prava vajat za sita punëciqi vo Makedonia. Puntorë shëndetsor, ata të arsimit, policia, armata, një pjesë të punësuarve në qendrat për punë sociale, janë një pjesë e punëtorëve që nuk kanë marrë K15, ndërsa sipas kryetarit të LSMs, ata janë themelët e shoçrisë son. Grupi i punës do të përbëhet nga të gjitha institucionet relevante. Ministria e Shoqërisë Informatike, Ministria e Financave, Ministria për Punë dhe Politikë Sociale, Zëvendës Kryeministri për Çështje Evropiane, Kabineti i Kryeministrit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, me llogaritje të saktë për atë se cilët punëtorë në sektorin publik tashmë kanë të drejtë për regres të pushimit vjetor dhe të marrin K15 e cilët punëtor jo. Më 20 janar do të kenë edhe një takim ku do të prezantohen analizat dhe do të fitojnë përgjigje nga tjeveria por çfarë nëse nuk pranohet kërkesa e tyre? Ako ne se pripa që ne ide me ponatom, u znajte na pravi shtrek u odbori, ne ostopuvamë dashite barajë kako što minimalnata plata por i porast na site ostana ti plati i nedela na raboten din kada što dobiv mjesto taka cvrsta garancija od patenicita te ku shtova nedela ki bide izlasan i ke vazhdo 1 janari. Keveria dhe sindikatat pajtojnë se nuk është shumë i matë numëri i përgjithëshëm i të punësuarve në sektorin publik që nuk kanë të drejt për K15, për shkak se me marveshet kolektive në nivel të pundënzve dhe në nivel të degës, pjesa më e madhe e tyre tashmë kam fituar këtë të drejtë.